Mirë, do të ndjekim tani drejt për së drejti takimin që do të mbahet si pasojë shkrirjes Akademisë së Studimeve Albanologjike. Një, shkeljet ligje për arsime e lartë dhe kërkimi shkencor në Shqipëri, duke krijuar precedentin e rrezikshëm të mbylljes së pabazuar të institucioni publik të arsimit të lartë dhe kërkimi shkencor dhe për më tepër sot të vetmes Akademi Albanologjike. Konkretisht, ASA nuk është njoftuar për këtë projekt vendim, dhe së dyti si pas ligjit për arsimin e lartë dhe kërkimin shkencor në Shqipëri, është Senati Akademisë së Studime Albanologjike i vetmi institucion që duhet të shprehet për faktin juridik të ASAS. Deklarojmë se Senati vijimisht si dhe sot është shprehur dhe shprehet kundër mbylljes së Akademisë së Studimeve Albanologjike. 2. Mbyllja Akademisë së Studimeve Albanologjike shkakton pushimin e mbi 45 marrëveshjeve ndërkombëtare, ku ky institucion është pal si institucion i arsimit të lartë dhe as institucion tjetër nuk ka tagër të mbartë. 3. Shumë institute duke i shndruar ato në njësi kërkimore, që si pas në 19 të ligjit për organizimin e Akademisë së Shkencave, janë ose njësi 2 vjeçare ose afatgjata, pra me kohë të kufizuar. 4. Vendosje nën kontrol të dijes akademike në lëmejt e albanologjisë, pasi që struktura organizative e Akademisë së Shkencave është krejtësisht e centralizuar në duart të kryesisë Akademisë së Shkencave. 5. Ndërpret karrierën e afro 100 studentëve, pasi ligji për Akademinë e Shkencave, numër 53/2019, nuk parashikon në asnjë klauzol as procedurën e punësimit në Akademinë e Shkencave, e jo më vijimin e karrierës akademike. Më falni, jo të 100 studentëve, po të 100 studiuesve që janë me grada dhe kërkojnë të marrin tituj profesori asociuar ose doktor profesor. 6. Ndërpret studimet doktorale të studentëve pra NASA-s. 7. Referimi të NEN i 19 është i pa bazë, kur bëhet me propozim nga MASI, pasi ky NEN nuk parashikon të merret si referencë ligjore nga institucion jashtë Akademisë së Shkencave. Sa më sipër, konstatojmë se ky projekt vendim shkel rënd dingjit numër 80 për arsimin e lartë dhe kërkimin shkencor në Shqipëri, si dhe vet ligjin për Akademinë e Shkencave numër 53/2019. Shkel parimet e lirisë akademike, shkakton një akt të rënd antikombëtar duke shuar Akademinë e Studimeve Albanologjike e bashkë me to dhe institutet pjesë përbërëse të saj. Senati i Akademisë së Shkencave i Akademisë së Studimeve Albanologjike Tiranë. Faleminderit. Gjitha është emëruar në dekret nga presidenti, aktualisht me një VKM. A është e mundur që të shuhet dhe të mbyllet një institucion përfshirë rektorin që është emëruar me dekret, pra cilat janë hapa që do ndiqni? Tashi, është e vërtet që jemi të dekretuar nga presidenti Republikës në lidhje me postën e rektorit të Albanologjisë. Do shikohet analizore, në dijenin time nuk mund të ndërpritet vimësia e punës e rektorit, vetëm në rastet jashtëzakonisht të rënda që lidhen me pika që kanë të bëjnë me andat e para nga ligji për procedurat e penaliteteve të ndryshme. Kështu që për një normalitet, të thoja unë, të punës që ne vazhdojmë, kjo është edhe në kundërshtim edhe me mënyrën se si lista e sonë shqiptar ka qasje për emrimin e rektorit të Akademisë së Studimeve Albanologjike dhe të rektorëve në përgjithësi. Çfarë masë do ndërmarri Senati, Akademia e Studimeve Albanologjike? Pra jeni para një fakti të kryer, VKM-ja është qyrtuar, është hartuar, po kalon për konsultime në grupe të ndryshme? Nuk jemi përpara një fakti të kryer, jemi në procedurë. Fakti kryer është kur Këshilli i Ministrave, kryeministri vendos, ende nuk ka ndodhur kjo. Ne mendojmë që nuk ka humbur arsyeja, jemi ende në një lloj në situatë që vendi jonë respekton ligjet, respekton demokracinë. Jemi në një vend ku intelektualet kanë lirinë e mendimit dhe të shprehjes edhe në fushën akademike dhe mendoj që dhe shpresoj shumë tek mënyra se si kryeministri i Shqipërisë do të jap një përfundim pozitiv edhe për shkencat albanologjike
të Republikës Shqipërisë, por jo vetëm Republikës Shqipërisë, pasi siç dihet ne punojmë në këtë fushë edhe për gjithëtorë shqiptarë dhe më gjerë. Zoti Përgjitha, keni qenë në bisedim me Ministrin e Arsimit, pra kur jeni zgjedhur ju keni patur një takim me Ministrën Kushi, keni patur takim me Presidentin e Kosovës Republikës, çfarë bisedimesh keni bërë me Ministrën? Nga zgjedhja juaj deri tani është diskutuar kjo që po ndodh sot apo jeni gjetur para një fakti të kryer, rithem edhe një herë frazën pavarësisht jeni si dakord, dhe çfarë masash do ndërmerrni? Si historik, ne në mbledhjen e parë të Senatit që kemi bërë pas dekretimit nga ana e presidentit, Senati ka vendosur që procedura filluar për shkrirjen në Akademisë Studimeve Albanologjike është e papranueshme për ne, gjë të cilën ne kemi argumentuar sipas ligjeve në fuqi. E dini ju se ne disponojmë një vendim të Ministrisë Arsimit të vitit 2018, ku ne na është miratuar statusi jon nga ish ministra sa e kohë Lindita Nikola, e cila na njep gjithë të drejtat e një institucioni kërkimor shkencor në situatën edhe në ligjin e arsimit lartë. Pse ky ligj në 2018 ishte një ligj normal dhe tash i kthehet anormal? Cili është ligji që ndryshoi? Unë nuk e di se ka ndryshuar ligji arsimit lartë. U mendoj se ligje asimilare dhe jente s'ka ndryshua, që të ndryshoj ligje për qasin kërshia albanologjisë. Kështu që u mendoj që ka një tendencë e sila nuk e di se për kujti shërben. Është është i parash, aktualisht janë tri projekte madhore të Akademisë së Shkencave, që po bëhen në bashkëpunim me Akademinë e Studimeve Albanologjike. Është enciklopedia, fjalori, është dhe historia e Shqipërisë. Çfarë ndodh? Është çështje e buxheteve, që nëse kalojnë institutet pranë Akademisë së Shkencave nuk do jetë më e nevojshme të paguhen siç duhen paguar. Është çështje tjetër, a ka një arsye për te kësaj, një arsye që ju mund të na thoni? Unë nuk e di se çfarë mendojnë Akademia e Shkencave, duhet pyetur ata lidhen me këtë çështje. Unë di që punojnë shkencorët e akademisë tonë janë bashkëpunues në vepra të ndryshme që është fund fundit edhe një ndër qëllimet kryesore të çdo personaliteti të fushës për t'i dhënë dhe kontribuar shkencës kombëtare. Për sa i takon pjesës së instituteve, unë mendoj u tha edhe në deklaratën e Senatit që institutet nuk do të shkojnë te Akademia e Shkencave, por do të shkojnë copëza të instituteve, grimca të instituteve. Po thoni që shkatron institutet e gjuhësisë, e historisë, e albanologjisë. Pas kësaj nuk do të ketë më kërkim albanologjik në Republikën e Shqipërisë. Ata e din ata që marrin vendimet, nuk e dim ne. Ne pëmbrojmë të drejtat tona brenda kuadrit ligjor, se çfarë do bëhet me punojësit janë ata që mendojnë. Si do i mbroni? Cilat janë hapat që parashikoni? Nuk e di. Grev, protest? Institucionet shkencore, nuk e di e shkon greva, po do më thënë mendoj që ne do të ndjekim hapat në situatat e zhvillimeve ligjore që ka shteti demokratik shqiptar. Ne do shikojmë hapat tona të licitacionit shqiptar dhe do të i shikojmë në atë mënyrë që në qoftë se këto vendime janë brenda kuadrit ligjor, natyrisht do të fitoj pala që ka bërë këtë punë. Në qoftë se jo, do të fitojmë ne. Pra ne do të ndjekim gjithmonë anën ligjore të këtij problemi. Para disa kohësh Ministri i Arsimit ka çuar një grup pune për të bërë një lloj vlerësimi të punës tuaj. Si ka qenë relacioni i tyre? Çfarë kanë thënë ata për punën tuaj? A ka ndonjë gjë që ju duhet ta kishit bërë si akademi dhe nuk e keni bërë, pra keni patur përplasje edhe për këtë relacion? Shiko, ato kanë patur gjithë dashamirësinë tonë që të kryejnë detyrimet që kanë marrë përsipër në lidhje me aktin e kontrollit. Ne na ka ardhur një fillimisht një draft i cili ishte në kundërshtim të gjithë aktivitetit tonë shkencor që kemi bërë. Atje vetëm për shkencë nuk është folur, atje vetëm për botimin nuk është folur. Keni parasysh që ne botojmë rreth 50 monografi në vit dhe 7-8 revista periodike. Pra jemi institucioni që furnizojmë me dijet tona universitetet shqiptare, ato të Prishtinës, të Malezijës, kështu me radhë. Por ajo për atë grup kontrole nuk ishte shumë rëndësishme, ato u morën më tepër përsa i takon shkollës doktorale, kur dihet që shkolla doktorale tek ne, jo vetëm tek ne, po ka probleme edhe në gjithë universitetet, dhe ndërsa tolerohen universitetet cilat nuk e di se çfarë statusi kanë tek ne, ato panë që ne këto kohë të fundit nuk kemi hapur degë që kanë bëjnë me shkollën doktorale, por për fatin tonë, ne kemi disa kërkesa që jemi drejtuar Ministrisë Arsimit që të hapim bachelor po edhe master, po që nga natyra na janë kthyer mbrapsht. Pastaj vim po kja ministri dhe thotë pse si keni master edhe bachelor. Tash i kjo është një lojë që unë se kuptoj se pse ndodh. Është çështja akreditimi?
edhe akreditimi, po sështë si jemi vetëm 10 pa akredituar, janë pothuajse mbi 90% universiteteve shqiptare. 90% universiteteve shqiptare janë të pa akredituara dhe merret një VKM për ju? Po, dhe merret një VKM për ju. Pra, këtu diçka lëviz. Hapat ligjor nëse keni nga e hëna? Ja, do diskutojmë me senatin dhe do njoftojmë. Dikush më Zoti Përzhida, në këtë mënyrë kërcënohet edhe kërkimi shkencor në Shqipëri. Keni pasur ju përgjatë kësaj kohe bisedime me Zotin Skënder Gjinushi, nëse keni folur me të cilat kanë qenë opinionet e ti, edhe si e pritët ju këtë vendim? Për fillim nga fundi, unë vendimin e mora vesh dje, nuk di asgjë se çfarë do ndodh, ne nuk kemi asnjë njoftim as nga ministria, as nga institucionet tjera. Për ne merrem vendime diku ku ne nuk kemi pjesë, nuk e di se pse. Ka fjalë popullore për këtë, domethënë që ndodhin zakonisht kur i Zoti nuk di gjë dhe tjetër ku bëhet dasma. Tash i problemi është këtu që në marrëdhëniet me Skënder Gjinushin janë marrëdhënie institucionale dhe ne kemi programin ton, kemi punën ton, kemi shpinën ton dhe kemi kërkimet tona. Nuk ka lidhje kërkimi i albanologjisë me kërkimet shkencore që bëjnë strukturat akademisë shkencave, sepse atje nuk bëhet kërkim, sepse ata janë një institucion honorifik i cili me një formë ose me një tjetër kanë marru punë me kërkimin shkencor dhe kanë marrë titullin akademik për ta shijuar gjatë jetës për kontributin që kanë dhënë gjatë gjithë kohës tyre. Ndërsa pjesa e onë është pjesa aktive, ne kemi një grup punojësish që janë mbi 60 punojës që janë në moshave 40-50 vjeç, cilët kanë kërkime masive në Shqipëri dhe jo vetëm në Shqipëri, kanë mësimdhënie në shumë universitete perëndimore dhe shkencore arkeologjike, kështu më falni të Tiranës dhe të vendeve tjera. Kështu që me i farë mënyre, ne kemi rrjedhën tonë, nuk është se ki rrjedha jonë, është një rrjedhë që është bashkë me lumin e Akademisë Shkencëve. Ne kemi lumin tonë, rrjedhën tonë, që natyrisht derdhët në detin e shkencës botërore. Pse po zhbëhet reforma e 2008, zoti Përzhida, në djenin tuaj? Nuk kam asnjë informacion, unë jam i fundi që mora vesh të gjë. Dje në orën 2, mora vesh se çfarë po ndodh me institucionin tonë. Nuk kemi asnjë takim, nuk kemi asnjë kontakt, nuk kemi absolutisht asnjë gjë. Deri tash. Nga Akademia e Shkencave, po në mënyrë kështu direkte që kishte bërë Këshilli i Ministrave. Po atëherë, a kishit dieni për jo, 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 nuk kishim dieni. Ashtë e njëta, si thush, skem. Pra skema është bisedimi midis Akademisë Shkencave dhe Kryeministrit. Atë nuk e di. Zoti Përzhida, edhe një pyetje. Se them dot, sepse sa shkresat mund të shkojnë kryeministit, kështu do thotë që edhe një pyetje të fundit. Kishte një relacion shoqërues me draft vendimin e VKM-s, me draft projektin, ku mes të tjerave thuhej që një draft i tillë shkon për shtat edhe me politikat e qeverisë për arsimin e lartë. Keni bërë bisedime, është relacioni shoqërues i draftit për VKM-n? Tashi, se cila pal shfrytëzon ligjin për interesat e saj. Apo jo? Kështu që këtu ka shumë gjëra të cilat nuk bashkohen. Ligji i arsimit lart nuk bashkohet me ligjin e Akademisë Shkencave. Ligji i Akademisë Shkencave nuk bazohet me mënyrën se si vepron Akademia jonë e studimeve albanologjike. Pra, kemi një kompleks ligjësh të cilat nuk janë të organizuara mirë. Fjala vjen, Akademia e Shkencave nuk ka drejtë që të krijojë institute, sepse ligji nuk ja jep këtë. Ligji jep që të krijojë këto grimsat e vogla që quhen njësi, që e kanë jetëgjatësi deri në 2 vjet. Më pas duhet zhduken dhe duhet fillojnë një grims tjetër kërkimi shkencor. Ndërsa institutet janë institute të miratura, për shembull Instituti i Albanologjisë këtë vit festojnë 75 vjetorin e krijimit të tyre. Kaç? Në sa i takon prodhimit Akademisë Shkencave, më thëmë drejtën, nuk është se njof 100%, unë bon flasë për Akademinë tonë, si që thash, ne kemi rrëth 50-60 monografi në vit, që bëjnë punojësit shkencorë të instituteve, cilët janë jo më shumë se 90 vetë, studius,
Dhe kemi 7 revista, të cilat janë revista periodike, her-her nga 2 revista në vit, kështu 2 numra në vit, her-her nga 4 numra në vit, varet se si pas tematikës që kanë revistat, sepse institutet, si shdijet, i arkeologjisë, i antropologjisë, i gjuhësisë, historisë, kanë se cila revistat e tyre të krijuara para 50 vitesh. Kështu që ne jemi në një traditë tonë, ne jemi në një fushë tonë, jemi në shpirt tonë, të kërkimit albanologjik, të fushës albanologjike dhe fushave te për të theluara, cilët me thonë drejtën për isë vërtetës, nuk na vjen mirë, sepse ne kishim tash një proces i cili sapo kishte filluar të hecë dhe fillum të merrnim ato frutet e para të kësaj pune kaq të madhe që bëhet në institucionin tonë për degën e albanologjisë. Zoti përgjithësisht edhe një gjë të fundit, cilat janë asetet e Akademisë së Studimeve Albanologjike që me shkrirjen ose me mbylljen tuaj i kalojnë Akademisë së Shkencave? Asetet janë këto. Ju jeni gazetar që na njihni mirë edhe punën tonë që kemi bërë, qoftë në pjesën e arkeologjisë, ku kemi depo pa fund të kërkimeve arkeologjike dhe të materialit arkeologjik, i cili her pas here me thirrjet tona për ministrit që t'i marrin, t'i shfrytëzojnë, që të pasurojnë muzeumet e tjera tjera si këto. Kemi asetet e antropologjisë, të kulturës popullore, të folklorit, kemi me mira, me miliona, dhe të thojon, skeda të gjuhës shqipe, kemi thesare pa fund të arkivave të historisë që kanë ardhur kote fundit nga qena tila, si që është Vjena, Londra, apo Stamboli. Pra, unë do të thoja që ne jemi institucioni, jo vetëm Shqipëri, po në Balkan, kemi bibliotekën e dytë pas bibliotekës kombëtare, që ka një nivel të tillë, të një pasurie jashtëzakonisht madhe, që falë sa e pasurie dhe kësti niveli, kemi edhe shumë bashkëpunime të cilat shkojnë deri në 20 bashkëpunime ndërkombëtare dhe 60 bashkëpunime në përgjithësi. Do i futeni në bisedime me Akademinë e Shkencave, apo kjo përjashtohet? Unë jam rektor i Akademisë Studimeve Albanologjike, deri në momentin kur të ekzistojë Akademia Studimeve Albanologjike. Moment.